Përshëndetje të gjithëve. Receta e ditës së sotme do jetë një kek me kompost okumbulle dhe biskota. Receta është tepër e thjeshtë, por më të thjeshtë do të ma bëj grirë si i perimeve, pasi për 5 minuta keku përfundon. Ktu kam përgati gjithë përvërsit, fillojmë nga puna. Kam një vazo me kompost okumbulle, të cilën e kam përgatitur vjetë. Si e shikoni është në gjendje shumë të mirë. Pa afron sezoni i kumbullave të tjera, ndaj unë do t'i konsumoj këto komposto. Si e shikoni, unë sot do përgatis një kek me komposto kumbulle. I shtuam dhe 200 ml nga lëngu i kompostos dhe në grirësin e perimeve grim. Përgati 2 minuta gjithë masa kthehet në pure ose në krem. Është momenti për të shtuar përvërsit e tjerë, shtojmë 2 vezë një gotë me sheqer. Sërish do t'i frullojmë për 2 minuta. Sheqeri në këtë mënyrë dhe grihet, por edhe shkrim plotësisht. Deri në këtë moment punuam me korend, tani largojmë aksesorët e grirësit. Dhe fillojmë të shtojmë përvërsit e tjerë. Masa është një kremi let, sepse kumblat e kanë ndryshuar atë konsistencën e lëngut. Këtu kam gjysmë gote me 27. Nëse do e masja me lugë gjelle, atëherë do ishin 2 lugë të plota gjelle. Shtuam dhe një gotë me miell dhe një maj lugë sot buke. Do t'i bëjmë një përzierje, do t'i shtojmë një bustin me vanilje dhe gotën tjetër me miell. Në total 2 gota miell dhe gjysmë gotë e 27, gotat janë 200 ml-she. Gjithmonë përzierja bëhet në një drejtim. Në fillimet e mia, kur përgatisja një kek, mundohesha të peshoja të gjithë përbërësit e kekut, ndërsa tani jo më, pasi më është mësuar syri me konsistencën që duhet të ketë brumi i kekut. Shtojmë 50 ml vaj ulliri, nëse do e masni me masa kuzhina, atër një filxhan kafeje. Këtu ka marra të cilat i kam coptuar më parë dhe disa biskota Oreo. Nuk i peshova as arrat, po aty të një gotë me arra dhe 4-5 biskota Oreo. I pastrojmë nga ky kremi i mesit dhe i formojmë në pjesë më të vogla. I bëjmë përzierjen përfundimtare. Dhe brumi i kekut përgati 5 minuta u përgatit. Kjo duhet jetë edhe konsistenca e brumit. Jo shumë i hollë, por dhe jo i trash. Këtu kam një tavë me sipërfaqe 26, e luaj me vaj ulliri ose me gjalp, me çfarë ju të keni dëshirë. Por unë në shumicën e gatimeve të mia punoj vetëm me vaj ulliri. Vendosim masën e brumit dhe direkt në furrë në 170 gradë për gati 35-40 minuta. I ka dhënë ngjyrë paksa tjetër kompostua e kumbullës. Pasi u po që kam lënë dhe të ftohet, shkunja e dhëmbëve ajo që tregon nëse keku ka kulluar apo jo, nëse dele pastër, sigurisht që ka kulluar. Pasi e larguam nga tava, e vendosim në një pjatë të madhe. Ngjyra duket perfekte, gjithmonë unë përdor thikëshar, pasi e prit më mirë thikëshar. Do ta pres në kurabijet të vogla. Do t'i shtoj si për sheqer pluhur. Dhe keku jon është gati për të konsumuar. Duket perfekt, është si sfungjer. Ka kulluar, ngjyra është pak sa e veçantë, sepse ka ngjyrën e kompostos së kumbullave. Kjo ishte edhe receta jon për sot. Faleminderit që më ndiqni.